Kurka shifne këtu, kurka relacione në mes të konsumatorit dhe blerjes, tash për shembull, nëse fshihet çaj konsumator prej bazës dhënave, na duhet me ditë çka ndodh me blerjet e tina. A fshihen blerjet e tina, a nuk fshihen? Ose për shembull, nëse unë du me dizajnu sistemin që nuk du me lanë në sistem dikush me fshi konsumatorin, nga se mandej, nuk do të kem evidencë as për konsumatorin, po as për blerjet. Ose, mund të kem rast kur unë nuk e kam shumë të rëndësishëm konsumatorin se kush ka qenë, po vetëm më interesojnë blerjet, atëherë do me thonë ka mekanizme edhe për ta bokta. Cëllët janë mekanizmet janë këto që i keni në këtë slajt. Do me thonë, kër i kryojmë qelësat e jashtëm, kër i themi foreign key, le themi cons ID, references, blerjet, në club ID, ne mundemi mandej me i thonë on update edhe on delete. Do me thonë, unë këtu e kam on update në veti edhe on delete në veti, po mundet edhe me qenë bashkë. Do me thonë, on update, mi a specifiku opcionin, edhe on delete, mi a specifiku opcionin. Qka do të thotë që, kur ndryshohet diçka në tabelën ku e kemi qelësin e jashtëm, me di qka në duhet me ndodhë në tabelën që e referencon, edhe kur fshihet diçka, me di qka duhet me ndodhë në tabelën që e referencon. Ekzistojnë 4 loje, po 2 janë pothuajse identike. Ekzistojnë këto opcione, do me thonë restrict, e restricti nuk të lejon me fshi, nëse ka relacion në mes tabela, si këtu për shembull, lidhja mes konsumatorit edhe blerjet, nuk të lejon me fshi as konsumatorin, nuk të lejon me fshi as blerjen. Nëse i thu cascade, atëherë çka mundson kjo, që ti, kur fshin diçka në tabel, atëherë fshihet edhe në anën tjetër ku referencohet. Ose mund ka mandej edhe metoda tjera, për shembull, atë që ja u thash, nëse e fshin konsumatorin e dëshiron me imbet blerjet, atëhere e përdor këtë set null. Çka do të thotë që kur fshihet userin, këtë rast andi fshihet prej sistemit, imbesin order të veta, mirë po, shitësi, për shembull, ai pronari i dyqanit, nuk e din se e kujt është ajo order, e kujt është ajo blerje, po vetëm se i ka evidencat sa është ble, e çfarë produkte janë ble, e kështu me radhë. Edhe no action është e njëjtë sikur restrict. Okej, para se me kalu të indekset, ta shohim një shembull të thjeshtë me këto. Okej, qysh kemi punu na deri tash, kemi punu me command line. Do me thonë, këtu i thëjshem MySQL user letemi root, edhe password e 1, 2, 3, 4, 5, edhe u kytëshem. Këtu mundeshem i thonë show databases, use database, ose diçka. Mirë po tash, nuk po e përdorim këtë, po shohim pak MySQL workbenchen, që të njoftonu edhe me toolin, se çka na mundson edhe si përdorë. Për ndryshe, MySQL Workbench-in mundeni me shkarku. Ja ku e keni. Download, edhe mundeni me shkarku, me instalu, edhe me e përdor njëjtë si onë që shdo ta përdori sot. Unë e kam kryu një lidhje. Këto po i baj drop, nuk është që duhen. Po e kryoj një tabel të re, një database të re, më falni. Kjo këtu, na mundëson me shtu databaza. Ose prej këtu, tash ku e kemi database, nëse për shembul të zonë dëshiroj me ndru koneksionin, mundemi me ndru. Kur kemi rast kur duhet me ndru koneksionin, letë themi kur ku ta di. Jetu punu me një database lokale, edhe provon disa gjana do query-t cilat nuk don me i testu direkt në server,
Edhe pashti që e shet që po punojnë, ti mund të lidhesh me një database tjetër, edhe mundesh me shku tutje me punë. Kjo këtu e kryon një skima. Skima është fjala që kryohet një tabel. Unë po i them për shembul ku ta di. Store. Ose, ajde store le tjetër. Themi apply. Edhe ta shëshojim që e kam këtu store. Edhe kjo brenda vetës ka tabela view, stored process, procedures edhe funksione. Tash, për të kryu tabel, unë qka mund të baj, mund të baj query, po para se me bo query duhet me i thonë setës default schema, në mënyrë që çdo query që ekzekutohet, vlenë për këtë database. Ja, kështu të t'i thamë setës default schema, edhe mandej këtu mund të shkruj kodin. Po e shkruj me kod në mënyrë që ta shihni pak, ta adaptonë në syntax, e mandej ju tregoj edhe si mundet përmes vizardit me kryu tabela. Do me thoni, themi create table if not exists. Shembull ta zëm users. Edhe në users specifikojmë çka dëshirojmë. Le të themi id an int, not null. Primary key, mund t'i themi primary key direkt këtu, ose mund mos tjetë këtu primary key, po mund tjetë në një resh 3, edhe ti tregosh se kush është primary key. Është e njëjta. Primary key, le themi name, surname, edhe ku ta di, created at. Ok, po i themi që këto janë varçar, le themi nga 20 karaktere, edhe nuk guxojnë me channel, ja kështu, edhe për të dytën, këtu i themi është timestamp, edhe i themi është default, current time stamp. Ja kështu. Kure bëj run, këtë, të shofë edhe njerë më s'kam gabu, të shka për duket mirë. E shojmë që është kryu tabela. Nëse tash këtu, i baj refresh, e shojmë që e kam tabelen. Nëse du me e pa tabelen, ja ku e kam. Në vë thonë mënyrë, me goj, me po, e shë që i kam këto kolona, i kam tipet, edhe i shë që ka kam të aplikuar. Shë që në ID kam të aplikuar primary key, not null, edhe auto increment, edhe shë që në këto të dyjat kam vetëm not null. Nëse du me ndryshu, me thonë not null edhe kjo, edhe pse kjo ka default ID, default vlerë, asnjerë nuk ka me mbetes brast, po vetëm mundem i thonë tash apply këto, edhe e shifni që e ndryshon. Ja kështu, për pos kësajt, tash ne ta kryojmë edhe një tabel users, orders. Ta simulojmë, ku e pata? Ta simulojmë këtë këtu. Më thonë një zeri, në një farë njëra është konsumatori. Po i themi orders, order ID, edhe po i them order total. Vetëm pak. Totali, le të themi është float. Edhe duhet me kriju tash qelësin lidhës në mes të userit, ups, në mes të userit edhe në mes të order. Në thonë tash ka duhet me thonë unë, duhet me thonë user ID, edhe keni kujdes. Dhe më thonë, këtu duhet me qenë pa tjetër int. Nëse, kër e kryum, vedhëm pak, nëse kër e kryum tabelën users, kështu, nëse i kishmi thonë, për shembul, kësojnë int unsigned,
Atëherë edhe në këtë tabelën e re duhet patjetër që t'i thojmë int unsigned, përndryshe na bën problem. Po me që andej është int, edhe këtu është int. Tash ta bëjmë edhe lidhjen. Do me thonë for range key. For range key i tregojmë kush është qelësi jashtëm, është çike. User ID, references e referencon k. E referencon tabelën users, users, ndërsa në tabelën users kolonën ID. References. Më shkru mirë këtë. Dalë të provojmë me ekzekutu. A, total float. Range key, user ID, references, users, në ID. Ok, nuk po shoh tash për momentin se çka kam bëu gabi. For range key, me sa besoj është mirë. Me sa po e shoh nuk e kiti për momentin i tabel me emrin users. Por na? Nuk e keri. A e rujte tabelën me emrin users? Po, ja po është. Çka po ankon? Po ankon këtu të references. Is not valid at this position. Provo user ID in claw pas i ID prof? Spesoj që është problema e pjesë. Po s'ka problem, po supozojmë që nuk kemi problem. Ti kryjmë edhe ato tjera që i patëm, on update, ti tregojmë qka me bo, edhe on delete ti tregojmë çka me bo. Po supozojmë që undu që kur bëhet update useri cascade, do me thonë ndryshon edhe tek tabela ndej ku e kemi, do me thonë në orders, edhe po du që on delete set null, çka i bie që ups, këtu nuk duhet pikpresje. Çka i bie që kur unë e fshi një konsumator, në këtë rast nëse e fshi ondin prej sistemit, mbesin orders që i ka bo ondin në sistem. Ok. Po tu klapa, po e provojmë. Oh, perfect. Ok, i pas ka kërku klapat. Në regull, e bojmë run. Rap, si duket në diçka është duke u hanku. Arbi që ekziston tabela orders, me siguri për çata. Ka mundësi, tash e bojmë refresh. Jo, nuk është orders. ID total, user ID. Ok, hajë për shembull të them int këtu. Jo, dhe më nuk e ka problemin të floati. User ID int not null, for range key, user ID references, user ID on update, cascade on delete, set null. Dalë vëq pak. Arisim këtë, ta shojmë ma shumë informacion. Qka vëna thot kjo? Create table if not exists orders. Error code. Qka është error kodi? Qa më në thot, in for range key, set null, me gjas. Vetëm pak, column user ID cannot be not null. Ok, tash është mirë, do më thonë nuk po e doj ka me i thonë not null. Këtu, këtën vetë që përdorën si for range key. Ok, tash kur e bëj refresh,
E shoh që e kam edhe orders. Çka i bie kjo, tash nëse shkoj edhe e gjeneroj qatë diagramin që e vizatuma andej, për ndryshe, ju thojnë, nëse doni me lexu më shumë për to, ER diagrams. Entity relationship diagrams. Mundeni me hi me lexu më shumë për to. Më thonë, për me gjeneru që diagramin, unë duhet mi thonë, me pas këtë si set as default schema, edhe këtu me i thonë reverse engineer. Edhe me shku tutje me këtë, me zgjedhë këtu, continue, import MySQL table objects, do me thonë po importon 2, users edhe orders, edhe i thamë execute, edhe e shof tash që këtu e kam lidhjen, ashtu që është na e ideum e dizajnum pak ma herët. Nëse shkoj këtu të kjo lidhja, e shefni që bëhen me ngjyrë si protokolli, ID-ja të users edhe user ID contain, që tregon se user ID në order është qels referencusi i ashtëm për tabelën users, gjithsesi i lidhën me ID-n që është brenda users. Okej. Okay. Tash ti shohim edhe products, ti krijojm produktet. Kështu si është, vetëm se po e ndroj, po i them products, ID-ja është në rregull. Price është në rregull. Këto dyja tash. Ta kopjoj këtë në mënyrë që mos ta shkruaj edhe një herë mandej. Price-i është në rregull. I themi edhe product name, le të themi varçar i 50-ve not null. Name price edhe që të yn për shembull. Int not null. Edhe nëse nuk japmi vlerë, për shembull po i thojmë default me qenë 0. Okej, kjo tash nëse s'kam bërë diçka gabim, na i krijon tabelën products. E tash na duhet me kriju lidhjen, çet lidhjen që e diskutuam, çet pivot tabelën. Do të thonë na tash duhet me bëj çet pivot table. Që shë bëjmë pivot table, do me thonë edhe kjo është tabelë më vete. Ta këthe i kështu. Do me thonë tash këtu unë e kam order product. Order product. Edhe këtu e kam order ID. Edhe e kam product ID. Product ID. Edhe nëse dojmë, mund të alojmë një ID int not null primary key auto increment. Ja, kështu. Tash e kemi for each key order ID, references orders, ID në orders. Ta baj edhe tjetërën, ups, ta baj edhe tjetërën për product, ja kështu, edhe tash t'i shohim këto si duhen me reagu on update edhe on delete. Okej, okay. Tash, shembull ta zom, po supozojmë që e kam një sistem i cili nuk më lejon me i fshi këto, ose le të supozojmë i duhen orders, do me thonë pa tjetër i duhen orders, ose ajde le të mbetet kështu, le të mbetet me restrict. On update restrict, on delete restrict, s'ka lidhje. Ja, kështu. Po supozojmë që nuk lam në sisteme u fshi këto. Ja, tash i tham run. Edhe nëse nuk jam gabim, kjo... Nëse nuk kam gabim, është këtu. Ja, ku e kemi tash. Perfekt.
Okej, të shkojmë edhe ta kryojmë një entity relationship diagram me reverse engineer. Ta shojmë që janë 4 tabela, më herët ishin 2. Continue, close. Ja ku i kemi produktet, ja ku e kemi order products, ja ku e kemi orders, edhe ja ku e kemi users. Edhe shohim që, tash kjo është one to many, edhe kjo tabel është pivot tabel që kryon lidhje many to many ndërmjet orders edhe products. Ja ku e keni këtë, many to many lidhjen, e shohim që kjo tabel në të dy anët e ka këtë simbolin që simbolizon many to many. Ok. Kjo është sa ju përket këtyre tabelave. Tash, për pos ashtu me kod me i kriju, na mund t'i thojmë edhe create table, edhe të shtojmë tutje, le themi ID-n, primary key not null auto increment, le themi name, ku ta di varçar 45 not null, edhe mund shtoni tjera, mandej për t'i rujt i thoni apply. Nëse ka ndonjë foreign key, mund ta rregulloni prej këtu. Le të themi ID-ja është foreign key, e referencon po supozojmë orders, çka referencon te orders ID-n, edhe on update on delete ja cakton njënjën prej këtu. Do më thonë qëto që veç i përmendëm. Unë po e bëj x këtë, se nuk më duhet, është mjaftushëm kjo qka kemi këtu, sa për fillim. Okej, okay, tash, qkojmë edhe të shohim indek. Për me imbush këto me dhona shumë thjesht, do me thonë vetëm se munde me i thonën me e shtyp këtu, edhe me fillu me shtu këtu të dhona. Ja këtu, qka dhe që tjetë. Edhe created at, kjo duhet më shtu automatikisht. Ja, tash nëse e baj apply, kur i baj select kësaj rows, e sho që e kam të kryume, edhe idea, edhe created at, m'jan shtu automatikisht. Gjithashtu, më staroj mi ju thonë, mi ju tregu edhe diçka, do me thonë, për post që mundemi në tabel direkt, ose me alter table, mundemi edhe me ja specifiku emrin si dojmi me post key for range key. Duke i thonë në fillim create constraint, edhe duke shkru emrin e for range key. Qka i bjen kjo, se nëse kishim dasht me tash zdi këtu nëse ma këthen, po prej këtu zdi si për ndryshe show create, ndale veç pak, you store show tables, t'ja ures pak që ta shihni më mirë. Edhe tashun e nëse i tham show create select, edhe i tham për shembull ta zëm njënjën prej tabelave, le të themi orders select orders, çfarë se kom po gabim tash, kam shkruar dy herë show create select orders. Çka kam gabim? Ajo, falni, jo select po table. Ja, ku e kemi? Këtë tashon e munde me marë. Edhe vesh deshta që tja u tregoj pak që atë punën e constraintit. Shift e tash, kje ka vendos constraint vetë, do me thonë kjo MySQL Workbench, nëse dojmë na me qenë për shembul which
user, le themi, mundemi me lanë kështu. Për ta emërtu, do me thonë për t'i dhënë emër këti qelcit të jashtëm, duhet me i thonë constraint edhe me specifiku emër. Është e thjeshtë. A është në regullë diri këtu? A keni diçka me...